Diskutimi i ligjit për planifikimin e zhvillimit të territorit ka rihapur debatin për mandatin e deputetes Olta Gjaçka. Për demokratët, deputetes i bëhen dokumentet në mënyrë urgjente, ndërsa për ata që nuk kanë mik dhe për të rregulluar çatin, u duhet të presin me javë. Që Olta Gjaçka të ndërtoj hotelin 5 milion euro në një tokë publike të grabitur me letrat falsifikuara, ka një procedur preferenciale në krasi me një shtetar i cili dëshiron të ndryshoj çatin e shtëpisë tij në një pronë të trashëguar prej 100 vitesh. Me argumentin se ky ligj vendos paparazi, opozita doli kundër draftit. Nuk shkojnë burg si shkon çdo shtetar i zakonshëm, por pajisen me dokumenta për të legalizuar palishmërinë dhe për t'u shmangur përgjegjësisë penale. Akuza hollën dhe ndaj kryeministrit Edi Rama. Këtu është kthyer territori i Tiranës sikur të jetë një pronë private, lutem, të cilët përdoret për të përfituar disa persona të caktuar, të cilët janë të lidhur me kryeministin dhe kryetarin e bashkisë. Opozita kërkoi nisjen e diskutimeve të kuvendit, por që për Partinë Socialiste ky proces kishte kaluar. Sa kohë kanë thënë që jemi kundër, janë kundër pra. Ç'a do të diskutojmë për ne? Me kërkesë të opozitës, votimi u shty. Opozitës që sjell dhe propozime konkrete. Më 11 prill me shumicë të votave të mazhorancës, mandati i Olta Gjaçkës nuk u dërgua për shqyrtim në gjykatën kushtetuese.